I nderuar Kryetar, sinqerisht nuk e kuptova se çfarë bëmë këto 2 orë dhe prandaj u irritova, sepse pashë që interpelanca ishte pika 3 e rendit të ditës dhe, me thënë të drejtën, të humbësh 2 orë kohë për një gjë që e ke kërkuar këtu e 2 muaj më parë, është sinqerisht keq. Megjithatë, do të doja të thoja që gjatë muajit janar, ekzaktësisht javën e dytë të muajit janar, një fushatë e tërë në territor, por edhe mediatike, lajmëroi shqiptarët se lopët po prodhonin qumësht kancerogjen. Pra, lopët po prodhonin qumësht kancerogjen. Në fakt, u vura në dijeni nga një grup bujqish që, me thënë të drejtën, atje ku ndodhen, në një zonë të Lushnjës, e dinë ende numrin e telefonit dhe po mundoheshin të kërkonin ndihmë kudo. Mesazhet ishin të kësaj natyre: “Zoti Braçe, si jeni? Nuk e dimë nëse realisht është ky numri juaj. Jemi fermerë nga zona e Bubullimës. Kompania e qumështit “Lufra” po na shkatërron. Deri dje kishte skemë që gjoja ne bujqit i hidhnim qumështit ujë. Çmimin e uli fare, por tani ka nxjerrë gjoja me aflatoksinë qumështin tonë dhe po kërkon të na përzërë fare. Ku të vemi, ku t'i çojmë lopët, ku dreqin të mbytemi?” Mesazhi tjetër: “Përshëndetje, zoti Erion, jam nga Bubullima e Lushnjës. Më fal se po të shqetësoj, por duam që të na ndihmosh me qumështin e fshatarëve që dorëzojnë te “Lufra”. Për fshatin e vetmja shpresë janë lopët. Të kam ndjekur në statusin tënd. A ka ndonjë mundësi të na ndihmoni? Po derdhim shumë qumësht në kanal, që për popullin është gjaku dhe vuajtja e përditshme. Më fal, por nuk kemi telefon të tjetërkujt t'i drejtohemi.” Mesazhi i tretë: “Lufra” këto ditë ka lënë kudo radhë, për shembull, një ditë ose qumështin e mëngjesit, ose qumështin e mbrëmjes dhe çmimi për këto ditë do të jetë nën 50 lekë. Besoj se do ta kenë thënë edhe të tjerë, se në një mbledhje pronarja e ka pranuar hapur që e merr më lirë atë pluhurin sesa qumështin vendas dhe njerëzit mbase vazhdojnë hedhin misër, po u bënë analizat dhe nuk na i merr parasysh. Unë nuk kam prerë që në fillim të janarit, që kur na kanë thënë ndalo misrin, edhe pse e kam vetë prodhimin tim misrin dhe të vaditur. Tani, nëse vërtet misri e bën këtë gjë, jam shumë dakord që të mos i hedhim më ujë misrit. Unë jam në rregull edhe me antimykotikun e të gjitha gjërat e tjera që kërkon veterineri.” Mesazhi tjetër: “Zoti Erion, na fal për shqetësimin, por jam një qytetar nga Bubullima e Lushnjës. Kemi rënë në hall të madh me çështjen e qumështit, por “Lufra” është bërë më agresive nga ajo që ti bëre problem me statusin tënd dhe në Parlament këtë çështje, dhe sot ajo hakmerret me ne dhe s'na mori pikë qumështi e na la në shtëpi. Të lutem, vazhdo e ngrije këtë çështje!” Fill pas këtyre mesazheve, u jam drejtuar institucioneve shtetërore për të kuptuar se çfarë po ndodh. Në mes të muajit shkurt kam marrë një letër të parë nga Agjencia Kombëtare e Ushqimit, e cila thotë: “Referuar periudhës dhjetor 2025 - janar 2026, fermat blegtorale, subjektet me drejtim blegtoral, prodhim qumështi lëndë e parë, të cilat operojnë në Bashkinë e Lushnjës, Bashkinë e Divjakës në qarkun e Fierit, informojnë se nuk janë marrë mostra për t'u analizuar për treguesin aflatoksinë. Ndërsa në Bashkinë e Dimalit, në kuadër të Planit Kombëtar të Monitorimit të Mbetjeve për vitin 2025, nga AKVMB-ja, në muajin dhjetor është marrë vetëm një mostër për prodhim qumështi lope, e cila ka rezultuar jokonforme me treguesin e aflatoksinës.” Pra, deri në fund të muajit janar, sipas kësaj shkrese, vetëm një rast, dhe jo në Myzeqe, por matanë, në zonën e Beratit, ka ndodhur një gjë e tillë. Është verifikuar dhe është gjurmuar kjo sasi qumështi dhe bëhet fjalë për 13 508 shishe qumësht të prodhuar nga ky qumësht, nga kompania “Erzeni”, të shitura të gjitha, ndërkohë që gjalpi stok është bllokuar. Po në mes të shkurtit kam marrë një tjetër përgjigje nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, i cili bën me dije: “AKU-ja ushtron kontrolle të vazhdueshme të programuara me bazë risku. Për periudhën referuese janë kampionuar në total 5 mostra në produktin qumësht lope, lëndë e parë, të cilat, pasi janë analizuar me treguesin aflatoksinë M1 pranë qendrës së referencës së ISUV-it, Dy prej tyre kanë rezultuar jokonform me vlerën mbi normë të lejuar të treguesit aflatoksinë M1. Konkretisht, detajet si më poshtë. Pra, nga 5 mostra të marra, vetëm 2, pra në të gjithë atë fushatë janë marrë vetëm 5 mostra dhe vetëm 2 të tilla kanë rezultuar me aflatoksinë. Tani, është gjurmuar po prapë dhe qumështi ka furnizuar kompaninë “Lufra” për 11 789 shishe 1,4 litra dhe një parti tjetër 10 920 shishe 1,4 litra, të gjitha të shitura dhe të pakthyera pas për ndonjë shqetësim të caktuar. Ndërkohë, i jam referuar po prapë AKU-së edhe për periudhën nga janari, shkurti e deri në fund të marsit dhe fillim të prillit dhe përgjigjja është: për periudhën 1 shkurt 2026 – 31 mars 2026 nuk janë ushtruar kontrolle në fabrikat, bahçet e përpunimit të qumështit dhe fermat blegtorale për bashkitë Lushnjë, Divjakë dhe Dimal, me fokus aflatoksinën në përbërje të produkteve blegtorale. Pra, prapë kemi ngelur vetëm me dy mostra me aflatoksinë. Për të ardhur më tutje, kur problem u bë misri, i jam drejtuar po përsëri AKU-së dhe përgjigjja e saj është shumë e qartë: janë evidentuar gjithsej vetëm 200 tonë misër i kontaminuar me aflatoksinë dhe e gjithë sasia është nga Shqipëria e Mesme, nga Tirana e në Veri. Në zonën për të cilën bëhet fjalë dhe u ngrit alarmi i jashtëzakonshëm që qumështi i prodhuar nga lopët është kancerogjen, nuk rezulton të jetë shitur ky misër. Dhe në fund fare, i jam drejtuar ISUV-it, sepse ka një shqetësim shumë të madh në këtë aspekt dhe është thënë që laboratorët e vetë kompanive kanë rezultuar dhe kanë analizuar qumështin me aflatoksinë. Dhe ISUV-i thotë: për periudhën dhjetor 2025 – janar 2026, kampionët e ardhur nga inspektoratet e AKU-së për aflatoksinë B1 janë vetëm 5, nga të cilat vetëm... Përfundojeni, ju lutem! Ta mbyll fjalinë. Po. Vetëm 2 kanë rezultuar me aflatoksinë. Po për të njëjtën periudhë, është një mostër e marrë në fshatin Çermë dhe ajo nuk ka rezultuar kështu. Dhe në fund thotë: sa ka të bëjë me laboratorët e akredituar, të cilët kryejnë analiza për aflatoksinë, mendojmë se për një informacion të tillë duhet t'i drejtoheni Drejtorisë së Përgjithshme të Akreditimit. Dhe i jam drejtuar Drejtorisë së Përgjithshme të Akreditimit dhe kam marrë një tjetër përgjigje prej saj, në të cilën thuhet: laboratorë publikë të akredituar nga DPA, që kryejnë analizat e ushqimeve, janë vetëm ISUV dhe laboratori doganor. Ndërkohë, sa u përket laboratorëve që operojnë pranë subjekteve të përpunimit të qumështit dhe të produkteve të bulmetit, nuk ka asnjë laborator të akredituar nga drejtoria në fjalë. Pra, për të konkluduar, e gjitha kjo fushatë kundër qumështit të blegtorëve, në fillim atje në territor nga fabrikat kundër blegtorëve e pastaj në media, sponsorizuar qartësisht nga fabrikat, rezulton vetëm me dy mostra aflatoksine. Dy mostra, vetëm dy, dhe me një sasi e gjitha e konsumuar. Ndërkohë, për gjithë periudhën nga janari, dhjetori i vitit që shkoi e tani, nuk ka më asnjë gjë të tillë. Kështu që, do të doja nga ministri të dija se çfarë ndodhi që e gjitha kjo fushatë vuri përpara blegtorët dhe, mbi të gjitha, i detyroi ata që ta derdhin qumështin në kanal? Faleminderit! Faleminderit! Në mbështetje të nenit 96, pika 5, të Rregullores, zoti Salla, keni fjalën.